Do shkojmë tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype, me Indinë e largët nga Chennai, me zëvendës trajnerin e skuadrës së Chennai-n, Matko Dermati. Matko, mirëmëngjes. Mirëmëngjes ose mirëdita. Mirëdita në Indi, pa diskutim. Orari drekës. Pa diskutim. Matko, si po ndiqet kjo kubote në Indi, duke patur parasysh që kampionati indian nuk ka ndalur, vazhdon të luhet? Pa tjetër, kupton, botrori është një gjë që ndodhi çdo 4 vjeç. Me vjen keq që kampionati indian nuk është në prerë, por kur kemi mundësi, po shohim meshën çdo ditë, se tu meshët shkon në ora 3:30, 6:30, 9:30 edhe 12:30. Tashi ajo neshja 3:30 nuk kapim dot se afërsisht 5 ose Po. Shofin çdo ditë. E kuptoj. Sa të apasionuar janë në Indi pas futbollit? Nuk besoj se janë shumë, as. India ka sport. Jo, gjithsesi stadiumet pothuajse mbushen her pas here në ndeshjet e kampionatit. Është pabesueshme, patjetër Argentina, Brazili edhe Portugalia. Ata e kanë fansat më shumë, por jo prej kombëtarës, prej personat të caktuara. Më shumë jam pasionuar për personat të caktuara, si Neymar, Messi. Ne kuptoj. Mirë, duket sigur ka dhe një problem të vogël me internetin, Matko. Ka dhe një problem me internetin, Matko. Gjithsesi jemi okay. Matko, së bashku me mua në studio është dhe kolegu Elsi Karagjozi, cili ka dhe një pyetje për ju. Matko, dua të pyes, jam shumë kurios të di, pse vende si India me kaq shumë banor, po thua se ka kaluar shifrën 1 miliard prej kosh, kemi probleme, Matko, ndoshtë. Tani dëgjoj. Vende si India, të cilat kanë një numër kaq të lartë banorësh, nuk arrin të përfaqësojnë asnjëherë në një kupë bote. Si është e mundur? Është problem organizimi apo është problem gjenetik i vetë, po themi, indianëve? Po, mendoj është të dyta, kupton, edhe tashi se shohim edhe Kinën, edhe Amerikën, edhe Indin, ata do dalin vit për vit kampion botës, por nuk është tu. Por se vish tu edhe futbolin nuk është, në çdo vend në botë futboli është numri një sporti, po tu është kriketi numri një, futboli është numri dytë. Besoj edhe genetika është një gjë kryesore. Se shoh ti me 3.8 milion banor ka dal vendin dytë në botë, pastaj mi duket është talent tjetër, genetika më shumë se sa njerëz ka një shtet. Matko, po shikoj ato palmat aty mbrapa, mendoj që duket sikur janë në Maldive, jo në Indi, ë. Edhe unë isha surprizuar ça vendet e bukura ka India, nuk është një shtet me pa besueshme, Incredible India e shquen nga një resort ku jam tani për momenti, sot është dita djele dhe kam pushim derin, nuk e di, vendet e pa besueshme për ne që kemi jetu në Europë. Shdo levizje buaj me avion, 3 orë me avion, tashi e dini sa i madh është India. Shdo neshja, 3 orë me avion, shkojmë losëm. Matko, për para se të flasim pak për Kroacin, duhet të bëjim pyetjet. Ju jeni zëvendës i trajnerit Bërdarit, që të ekipi i Chennait. Si e preta i sfiden e sot me Gjermani-Spanjë? A ka emocione? A ndihet i tensionuar? Unë isha jo vetëm zëvendës trajneri, isha edhe për mërkatët e lojtarët e huaj. Isoj punë që kam bo edhe ke vlaznia, tu kam bo edhe këto punë, plus jam dora i gjatë ati i parë, se vetëm ne dy jemi huaj në klub. Mi besosh do të dije kemi folë për to neshën, Spanja, Gjermania, edhe ka folë do shofim gjithë bashkë, por tu do jetë ora 12 natës, së më folë, besoj do flenë gjumë, por jo s'ka gjumë sot, duhet do shofim gjithë neshën. Mirë, Matko, ndalim i pak të Kroacia. Kroacia përballet sot me Kanadan, si e pat ndeshjen e parë me Marokun dhe çfarë pristi në këtë takim të dytë përballë një Kanadaje që besoj të ka surprizuar dhe ty me lojën ndaj Belgjikës? Ishin gjithë opinionin kroatik zgjuar nga neshjet e parë, por
ku shohim edhe favoritet e tjera që kanë lozë si Argentina, Gjermania, neshen parë kanë lozë shumë shumë vështirë edhe mi duket edhe Kroacia shtu ka lozë një neshen mos vetëm mos humë. Kemi lozë me një nën falso, nuk kemi lozë me një sulmus tipik. Sot është një neshe shumë shumë vështirë për Kroaci, por besoj me 2-3 ndryshimet në formacionin Kroacis me një sulmus nant i vërtet, besoj do kemi shumë, më shumë shanse do fitojnë si neshe kundër Marokut. Kanada është një neshe, për mu një surprizë kampionatit, se nuk e njohë për para këto kombëtarën, kanë shku afërsisht 7-10 herë në sulm, kam baru neshën parë me 21 goditje në port. Me këto statistikë, besoj Kroatia do ketë shumë hapësira në krau tjetër në fazën. Matko e paske studiuar mirë Kanadan, mes apo shikoj, po doa dhe bëj një pyetje që lidhet kryesisht me pjesën, me problematikën që ti preke pak më parë, me mungesën e një numri 9. A ka Kroacia një pasardhës të Mandzukić sot në grup, apo e shikon shumë të vështirë? Jo, nuk ka, jo, nuk është vetëm Kroacia. Çdo ekip e ka problemet me numrin 9. E shohim Barcelona sjell një numri 9 me 34 vjeç Lewandowski, pse nuk ekziston në tregu një numri 9 midfield. Okej, Haaland, por është një Haaland nga gjithto puna. Ndoshta edhe Richarlison te Brazili deri diku mund ta quajmë një 9. Po aprape edhe ai, unë nuk shof një nënë si Haaland, e shof një nënë që lëvizës shumë. Mi duket, nuk e di të shiesh vërtet apo jo, por Pep Guardiola, trenjeri të shi 10 vitet e fundit, një nga më të mirë në botë, ka sjellë ato stili ku numri 9, ai ka fol numri 9, nuk është më i dobishëm për futbollin. Dhe si për ironia, ai ka bler numrin 9 më të fortë në botë, që sot nuk e kemi në botëror. Po, por to do jetë pse ka bler një numrat. Edhe ai ka ndryshuar çik strategji, pse ne ajo Barcelona që kishte Pep Guardiola, një nga ekipet më të mirë në botë në histori futbollit, sot ka kuptu ku ka harxhu miliarde euro në Manchester City dhe ka kuptu nuk fitoi dot Champions League pa numrin 9. Tashi mendoj City këto vit do jetë një nga kryesoret favoritët për Champions. Matko, dhe një pyetje të fundit, si është jeta në Chennai dhe si po ambientohesh me futbollin atje? Pasi niveli pa diskutim, siç e the edhe vet, është tepër larg futbollit që luhet në Europë. To që kemi përmëndën në filim sot ku kemi folë, kupton, e kemi që probleme me lojtarët indianët, me përshtatjen filozofi jonë evropiane ke futbolistët indianët, se kemi 6 lojtarë huaj, 4 lojtarë lejo e dolozë në formacion, e kemi lojtarët shumë cilësore, por në mungon qik edhe njohje në filim, por edhe eksperienca lojtarët indian është qik vështirë dhe përshtatën me ideat qëfar kërkojmë ne. E dyta, nëm duhet qik më shumë ko, po juve e dini në futbol koa është një gjë relative. Edhe si prezidentët ose si një person kush pronar klubit përcepton futboli, e do rezultat direkt apo do një ndërtim. Por shumë, derin të një jemi shumë i knaqër, koa është një gjo që nuk kemi pasë, gjithë vitit kemi, ja, tash është dimër, ne jemi në 29 gradë ose 30 gradë është sot, në verë, në prillë, është verë atu është qikë më ngrotë 36, por vërtet kemi ambientuar shumë mirë edhe kushtet janë, po nuk krasoj dot me Shqipëri, janë shumë niveli më i lartë kushtet stërvitjes edhe organizimi klubit se në Shqipëri. Dua do mi besoni këto pëse kam punu bi 9 vjetë në Shqipëri. Ma të këtë besojmë, po ajo foto prap kryon sa dyshime që ti nuk je në Indi, gjithës si bësha ka. Është vendi që didrave shumë gjonat bukra, por ka edhe shumë gjonat e tjera.
Për momentin janë tu ku jam. Sukses e Kroacisë sot, Matko, i nevojitet botërorit një skuadrë si Kroacia për mëtej, gjithsesi. Po, po, faleminderit edhe juve, do keni në Balkan një ekip do kush do boni tifo, jo patjetër pa për Serbi. Patjetër. Për Serbi jo, por po Kroaci kam un pikë. Për Kroacin, patjetër. Matko, të falenderoj që ishe në studion e 24 në botëror dhe suksese në ekipin e Chennai. Faleminderit, gjithë mirë.